Ditën e sotme, ose më saktë vetëm pak orë më parë, është bërë prezantimi i një alternative tjetër për zgjedhjet e vitit 2025. Në fakt, unë do jem në një lidhje direkte me zonjën Flutura Açka, të cilën e përshëndes deputeten e Kuvendit të Shqipërisë. Zonja Açka, faleminderit për kohën tuaj sot. Përshëndetje, Sidorella, faleminderit. Më vjen keq që nuk të shoh, por kimin e bisedës së këndshme ty e ndjej. Faleminderit shumë. Zonja Açka, zoti Ali Beaj, zoti Jakuplari, zoti Sheu dhe zoti Agalliu kanë qenë bashkë për të prezantuar një alternativë të re. Zonja Açka, pse e pat Partinë Demokratike larg këtë herë? Dhe një pyetje që jam shumë kurioze t'ju bëj dhe të doja komentin tuaj lidhet me pse e shihni Partinë Demokratike pa kapacitet të duhur dhe të izoluar nga ndërkombëtarët dhe partnerët. Nuk gjetët më vend në Partinë Demokratike, nuk e ndjet më t'i përkisnit? Në fakt, ju i ratë më shkurt gjës, në fakt nuk është tamam këtu. Ky është një grup, është një iniciativë, unë të thua është një lëvizje, brënda parlamentit shqiptar, një grup opozitar, ekskluzivisht opozitar, deputetësh që janë edhe në, që janë edhe deputetë jashtë grupeve parlamentare, por edhe brënda grupeve të tjera parlamentare të cilët kanë vendosur të sillin një qëndrim të tyrin, ta bëjmë publike një qëndrim të tyrin, që diçka nuk shkon në opozitarizmin shqiptar, diçka nuk shkon në parlamentin shqiptar. Gjërat cilat ne kemi folur ndoshta të ndarë se cili për nesh në to 30 vitet e fundit, dhe ky është momenti për t'i thënë bashkë, në mënyrë që ndjeshmëria ndaj çështjeve për cilat ne kemi shqetësim dhe ndajmë me publikun shqiptar, që normalisht edhe nesër është dhe votuesi shqiptar, të jenë më evidente. Ne shpjegojmë që jemi në opozitë, do të vazhdojmë të jemi në opozitë, kemi qenë në opozitë, por çështja është një pjesë e opozitës, ose aty ku ne përplasemi me opozitën, janë disa principe themelore për cilat ne nuk mund të tolerojmë, siç është çështja e qëndrimit, e sjelljes, anatemimit të drejtësisë së re shqiptare, ku kemi vendosur që të jemi në mbështetje të saj, duke qenë të bindur që po, ka probleme për të ndrequr, duke qenë të bindur që po, mund të ketë momente që drejtësia duhet të ishte më e zëshme dhe ndoshta më e drejtë, por kjo nuk nënkupton që ne ta tradhtojmë në këto momente kaq të rëndësishme kur drejtësia e re po e ka filluar hapat e para të punojë. Çështja e dytë që me cilën neve ndahemi në një farë mënyrë është raporti me ndërkombëtarët, Partia Demokratike, e cila e ka në thelbin e saj këtë lloj qëndrimi në bashkëpunim me faktorët ndërkombëtar, është kjo parti që anatemon sot dhe në një farë mënyrë është e izoluar. Kjo është një gjë e cila nuk duhet të lejohet dhe Partia Demokratike duhet patjetër edhe opozita në përgjithësi duhet të ndryshojë qëndrime në mënyrë që të shmang izolimin e saj të plot dhe të frikshëm që mund të ndodhë mbas vitit 2025 dhe çështja e tretë që ka të bëjë me zgjedhjet, me sistemin i cili në 26 korrik përcaktoi që listat dhe shqiptar, që listat do të jenë të mbyllura dhe shqiptarët kanë mundësi vetëm me një përqindje shumë të kufizuar të vendosin për ligjvendësit e tyre. Më lejoni të jem drejt për drejt dy pyetje dua t'ju bëj. E para, jeni ndiheni e përjashtuar apo u vetë përjashtuat nga grupi i Partisë Demokratike asaj që unë i referohem? Dhe e dyta, a ndiheni si grupim, po dhe ju personalisht, më shumë për ju pyes, të tradhtuar nga zoti Lulzim Basha? Shiko, që t'i shpjegoj që të dyja. E para, ndoshta natyra ime, rebele, ose njëri që ishte në një karrierë dhe erdhi me mendimin që mund të kontribuoj dhe sigurisht për këtë zgjodha Partinë Demokratike, sepse vokacioni im ishte i djathtë, s'mu zgjidhja gjë tjetër. Ndoshta kjo lloj, kjo doze, nuk është rebelizëm, është qëndrimet e mia të qarta që është ditën e parë. Do më thëmë, unë nuk kam ndryshuar duke hyrë në politikë. Do thëtë politika, diçka rrugës ka qeduar që unë nuk kam qenë shumë e qetë. Do thëtë, kjo rebelim i normal, i drejt, është lexuar si një lloj po them përplasje, është lexuar me gjitha format që ndoshta me të drejtë mund ta lexojnë, por kjo nuk do thotë që unë mund të vazhdoj të po them të marr formë në një enë e cila më imponohet. Kjo është arsyeja pse jam ndier e unë e tradhtuar në parimet e mia brenda Partisë Demokratike nga klanet caktuara, jo nga e gjitha, sepse unë jam kam qenë në Partinë Demokratike, ndoshta si deputet, nuk jam deputete e grupit parlamentar, por askush nuk mund të më thotë dot që nuk jam demokrate,
Pra, kam, jam dire tratuar në kuptimin në këto parime, për cilat kemi filluar, nuk vazhduan më këto parime. Kjo është arsyeja pse unë do doja të jam distancuar. E para, në lidhje me pyetjen e dytë, keni shumë të drejtë, unë pikërisht për këto parime, të cilat pash që kishin filluar të çelonin në grupimin që kinim ne, në frymën që kishim ne me zotin Ulzim Basha, kjo që nuk po ndodhte më. Erdhi një moment përderisa vula kaloi zotit Berisha, me të drejtë, pa të drejtë, nuk është një diskutim i këtij momenti i kësaj përgjigje, është një diskutim shumë më i gjatë për të argumentuar, por kjo është tani një fakt dhe si njëri që i besoj drejtësisë, jam e detyruar ta pranoj dhe do ta pranoj verdiktin e drejtësisë, atëherë nga ky moment nuk e pash të arsyeshme që kjo frymë që krijuam nuk mori një qëndrim të qartë që nuk ishte më pjesë e atij grupi parlamentar. Akti i pambaruar i zotit Basha më vuri në dyshim mua dhe më la të kuptoj që qëndrimi im bënte ndesh me atë çfarë kishin vendosur bashkërisht. Do thotë ndoshta dikush prej nesh mund të ketë të drejtë, unë them se kam të drejtë, ka ajo për cilën nuk kam marrë. Së bashku me ju, unë kujtoj shumë qartë mënyrën se si ju bët një opozit, pavarësisht për plasjeve, ndarjeve që kishtet me një grupim tjetër. Dhe pjesë e grupit tuaj, ati që ju bënit pjesë, veç Zotit Basha, ishin dhe dy figura shumë të rëndësishme të Partisë Demokratike. Përpo Zotit Enkele Dali Beaj, flasë këtu për Gazmend Bardhin dhe Jorida Tabakun. A keni ju sot komunikim me ndonjërin prej dy personave që përmënda, prej dy deputetëve të Partisë Demokratike? Po, më ju me qenë se më pyesni me emra konkret, unë zë doja të hyra në gjëra konkrete, se edhe kolegët e mi të nderuar, edhe unë i kemi gjëra parimore, ndoshta në diku në një shtresim tjetër, ne të dy palët kemi të drejtë, po çështja është në praktikë, çfarë po ndodh me ne. Unë kam pritur, ju e dini shumë mirë konfrontimin që kam patur, të pa kërkuar, të pa nevojshëm me dy ish ministra të Partisë Demokratike në komisionin me datën 17 janar, unë nuk kam patur asnjë njoftim për në një reprezdalje të kësaj natyre, do të kisha dashur njerëzisht që të kisha marrë një SMS, një njoftim më parë që unë të mos e bëja fare komisionin për hatër të kolegëve të mi, unë nuk kam qenë në projektet e tyre politike dhe vendimet e tyre në parlament, unë nuk kam qenë e përfshirë, kam qenë jo e përjashtuar ose e vetë përjashtuar, kjo s'ka rëndësi, por nuk kam qenë pjesë e atij projekti politik. Atëherë përderisa nuk kam qenë pjesë, kam qenë një fryme tjetër që kam menduar që funksioni i parlamentit nuk duhet të cënohet, që ligjet nuk mund të kalojnë me minuta, që parlamentit nuk mund të vihet flaka dhe kjo është në të drejtën time të konceptimit të parlamentit, pra kjo ka qenë përplasja jonë. Dhe kjo përplasje që ndodhe me zotin Bardhi, fakti që zoti Bardhi nuk më çoi një SMS për të më thënë që unë duhet të mos e hapja komisionin, unë do ta kisha bërë, por mënyra raprezdalse që ndodhi ishte një gjë e papranueshme. Megjithatë, pavarësisht kësaj, unë kam bërë zbritjet e mia, s'kam menduar që në fund fundit në skalion ne jemi në skalion të përbashkët kundër Edi Ramës. Por ato çfarë ka ndodhur gjatë kësaj kohe, nga ai moment, ka qenë gjëra të cilat kanë qenë kryeput kundër principeve të mia, shkatërrimi i Komisionit të Reformës Zgjedhore, flirti për amnistin penale, edhe përmbyllja e datës 26 korrik, që ka qenë listat e mbyllura. Do thoni ju, siç edhe mund të më kundërvijen me faktin që unë kam marrë kaq aq vota, po ka qenë një kod zgjedhor i jashtëzakonisht i keq. Tani është edhe më i keq se ai vitit 2021. Çfarë u garantojmë ne shqiptarëve? Ndërsa për zonjën Tabaku nuk kam asnjë lloj, gjithmonë kam patur respekt për zonjën Tabaku, po kam pasur gjithmonë respekt, e çmoj, e vlerësoj, nuk kam asnjë lloj konflikti. Jemi thjesht në pozicione të ndryshme të opozitës. Ajo ka planuar të ketë për, do të them, për drejtues partie zotin Berisha. Unë nuk e pranoj për arsye që fola. Dhe parimet, po. Pritur nga Partia Demokratike, jo vetëm kjo, po kam pritur që Partia Demokratike do t'i nështrohet një reformimit të thell dhe të mund të sjell një leadership në përmjet reformave të saj për të sjell një formacion më të besueshëm. Po Partia Demokratike nuk e bëri këtë gjë, e humbi një shans të jashtëzakonshëm të saj. Dhe ja, çka, ma kuptoni ironin në pyetjen që do ju bëj, si është të ndroni karriket në parlament me Berishën? Ka qenë, më ka dhënë një ndjesi të mirë, nuk kam asgjë me asnjë koleg, por e di që njeriu më i lexuar në opozitë është Sali Berisha, është njeriu i cili i kam dhuruar libra dhe i ka lexuar, është njeriu me cilin mund të flasësh lirisht për libra, kështu që në doni ta dini në thelb është jam e nderuar sepse jam zëvendësuar nga Sali Berisha. S'ka asgjë të keqe. Unë mund të kem qenë parimisht politikisht, po them, në ndarje me zotin Berisha, por nga përpamja personale, njerëzore, familjare, në të gjitha aspektet e tjera,
jam njëri korrekt, edhe kam qenë korrekte me të, dhe nuk jam marrë me gjëra. Kur është era fundit që keni komunikuar me Zotin Berisha? Ka kohë, e di që një ditë, ka kohë, muaj, ja kam hapur një herë derën e parlamentet dhe e kam respektuar për të hyrë ai i pari, si që takon, po them, një senatori, po e quaj kështu senator të Partisë Demokratike. Jeni ju si pro apo kundër protestave që bëhen për Berishën për para SPAK-ut? Sidorela, që të mbyllë dhe çështjen e vendeve, unë e shikoj pak edhe shumë fëminore, prandaj edhe nuk i kam hyrë kësaj gjëje, më thonë, është luash me sende të përpiqesh të ndrosh vende. Ne jemi njerëz dhe pesha jon si parlamentar nuk ka rëndësi ku ulesh, ka rëndësi ku e vetrurin, kështu që nuk është fare rëndësishme. Sigurisht e shoh të qëllimt, të shëmtuar, por të parëndësishme fare të parëndësishme. Sa për ju shpjegova për punën e SPAK-ut, shiko, a ka SPAK-u probleme? A është SPAK-u tërësisht deri në fund në fragmentet e tij kontrolluar? Koha do t'i tregoj. Por, të derisa 70% e shqiptarë, 75% e shqiptarë, mos më shumë, kanë përqyshmëri ndaj punës së SPAK-ut. Dhe me bindjen time, që kur kam qenë jashtë parlamentit, kam shfryrë, pse nuk pastrohet shoqëria shqiptare? Pse nuk pastrohet politika? Pse është politika kaq e pistë? Dhe tani, në momentin që ne kemi një armë, në një farë mënyre, për ta pastruar politikën, për ta pastruar shoqërinë shqiptare, në asaj armë i vëmë mina, kjo është një gjë e papranueshme për mua. Ta lëmë SPAK-un të vihet në provë, pastaj të mund të nxjerrim përfundime. Një protest para dyve të SPAK-ut, për mua është një, nuk e di kush e ka këshilluar, ka qenë gabim i madh për mua. Unë po isha një këshilltare, edhe zbranë Zotit Berisha, do ta kishe këshilluar që të mos e bënte këtë, sepse është autogol për opozitën në kushtet e përqyshmërisë së SPAK-ut. Zonja Açka, një nga fjalitë që është thënë ditën e sotme në prezantimin e grupimit tuaj ka qenë ne jemi një alternativë ndryshe, ne ofrojmë një alternativë ndryshe. Ku ndryshoni ju nga të tjerët dhe a mendoni për një bashkim me persona të tjerë të cilët pretendojnë se kanë një alternativë ndryshe, a pretendoni ju një bashkim me Nismën Thurje, me Adriatik Lapajn, me Zotin Arlin Qori, me Zotin Agron Shehaj, nuk e di. Sidorela, në pozicioni i sot e mjën e ka qenë shumë i qartë. Nukli, bërthama, e një frymë të re, e një gjë që i sankcionon ato tre pika për cilat fola, sidomos çështja e kodit zgjedhor e listave të hapura. Por kjo nuk ka qenë një bërtham, po them politike në kuptimin që do të vendoset çfarë do bëhet në zgjedhjet e ardhshme. Kjo ishte thjesht një lëvizje brenda parlamentit për të shpriguar që ka dhe opozitar që mendojnë ndryshe dhe nuk kanë dyshime në marrëdhënien me ndërkombëtarët, nuk kanë dyshime në qëndrimin me drejtsinë e re dhe duan që shqiptarët të ndikojnë në të zgjedhurit në parlament. Kjo ka qenë. Pastaj se ç'ndodh më vonë, mund të ketë lëvizje të tjera, mund të ketë bashkim edhe të një grupi tjetër deputetësh të cilët duhet dini si Dorela që në parlament ka shumë deputet që mendojnë si ne, që duan të veprojnë si ne, por për arsye të caktuara, mbase kanë nevojë për më shumë kohë, do të duajnë që të thellojnë, të reflektojnë e ndoshta të bashkohen këtij grupimi. Por personalisht, po ju them një gjë që është fare personale, unë afrua këtij grupimi për këto parime për të cilat ju thash, por edhe mbi gjitha për të mbështetur forcat e reja politike jashtë parlamentare, të cilat janë për shkak të kësaj ngulfatje që ka kodi zgjedhor, nuk i japin shansin dhe mundësi të mund të ndikojnë në zhvillimet e këtij vendi. Kështu që mbështetja ime, madje edhe ftesa ime publike, është për forcat e reja politike si zë i tyre në parlamentin e shqiptar, si një zë i munguar i rëndësishëm opozitar. E shihni veten tuaj si një zë opozitar edhe në 2025-ën, a mendoni që mund të arrini? Unë kam qenë që në 90-ën opozitare e përjetshme, do të mbeten s'ka rëndësi në parlament ose jashtë parlamentit, unë kam fjallën dhe unë do të vazhdoj me fjallën si në parlament, si jashtë parlamentit. Kështu që një karrike, një mandat deputetit nuk është ajo që më karakterizon, është sjellja që më karakterizon. Ju kanë habitur kolegë tuaj të cilët kanë kaluar nga njëri kahë në tjetrin? Më kanë habitur, por kjo është dhe çështje zgjedhje personale. Ndoshta dhe nuk dua t'i vë faj askujt. Fund fundit ka disa interesa, po e them interesa të vogla. Njëri ka nevojë të vazhdojë të jetë më komod, të jetë të mos harrojnë, është ka dhe një farë, duam ne ka dhe një farë komoditeti në sensin, po edhe të rrogës, po e themi në kuptimin, po e thjesht të zoj gjën.
këto gjëra të vogla të mia nuk janë mënyra se rendja për të edhe rendja që po ndodh tani për të rënë sy Sali Berishës. Kush e kush të futet në listën e sigurt, është një gjë që ndonjëherë edhe më ka dhënë një shije shumë të keqe në kuptimin e personalitetit. Njeriu duhet të ruaj integritetin dhe ta thot fjalën e tij kur vjen në politikë, sepse kur vjen në politikë nuk je më vetëm, unë nuk jam më flutura, unë jam 2000 votat e mia, unë jam dhe po them 200.000 shqiptar që më ndjekin për shembull sot dhe them këtë fjalë dhe kam përgjegjësi. Përgjegjësi jo për rrogën time dhe interesat e mia, por kam përgjegjësi për ato njerëz dhe kjo nuk ka asgjë populiste. Kjo ka të bëjë me thelbin tim personal. Zonja Açka e fundit, sot u bë ky prezantim. Çfarë ndodh nesër dhe kur them nesër i referohem të ardhmes? Po, ndoshta mund ta trajtojmë edhe si grup parlamentar, do të vendosim bashkë me kolegët, ndoshta kemi ftesa edhe për kolegët e tjerë, ne sapo e kemi, po theme, shpalur grupin politik parlamentar, do të shohim, do të bëjmë, por çështja është te qëndrimet. Ne sot donim të sillnim në vëmendje të shoqërisë shqiptare këtë ndjeshmëri të munguar. Të mos harrojmë, si dorel, dje ka rënë parlamenti, pavarësisht, dukemi qetë të gjithë, okay, e kalojmë, se jemi mësuar me të keqen, por dje ka rënë parlamenti, zonjë e nderuar. Sepse tje në parlament është vendosur që Edi Rama as për gjykatën kushtetuese nuk e çan kokën. A kuptoni ku jemi? Referoni mandatit të zonjës Gjaçka. Ne duhet ja themi shqiptarëve. Po, po, sigurisht për të. Sepse edhe opozita, vendosën që ta çojnë mandatin e saj në kushtetuese siç e do ligji, dhe në fakt nuk shkojnë në kushtetuese. Do presim akoma dhe Venecia, përse? Ku vendos kjo gjë? Do të thotë që dje ka qenë një grushtim që është bërë parlamentarizmit mbi të gjitha, po mbi të gjitha drejtësisë shqiptare. Zonja Açka, të falenderoj shumë për kohën, minutat edhe dëshiemi në studio. Ju falenderoj. Përshëndes. Faleminderit. Publicitet, do të kthehemi përsëri bashkë, do të flasim për ngjarjen e orëve të vona. Në fakt ka qenë një lajm ekskluziv në Top Channel, ai i një droni në burgun e Peqinit dhe i gjithçkaje që droni la atje, por që u ja dolën në fakt edhe vetë personat të cilët punojnë në ambientet e burgjeve të merrnin të gjithë ato sende, që nga telefonët deri te kokaina e të tjerë me radhë dhe ti neutralizonin. Do të flasim për këtë, sigurinë në burgje e të tjera pas pak.